i ngranazheve të narkomafjas shqiptare, në qeveri, në media, dhe në lobin gjithë ndërkombëtare, duat ju japë sot një mesazh të qartë. Për këtë betej, për këtë kauzë, kauzën e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, kauzën e largimit të krimit nga politika, kauzën e luftës pa kompromis kundër drogës, kryshesh, kjo agor, Partia Demokratike, Lulzim Basha dhe gjithë shqiptarët e ndeshëm, po, kanë marrë mbështetje totale në Washington. Me dashamirësi dhe mirënjohje, ndaj miqve që na mbështesin pa kushte, me mirëkuptim dhe durim, ndaj miqve që kanë akoma nevojë të sqarohen e të kuptojnë surratin e vërtet të mafias shqiptare. Dhe pa asnjë milimetër tërheqje para çdo kujt që ka vendosur para interesave të shqiptarëve interesin e xhepit vet, ju them që nuk ka e nuk do të ketë asnjë tërheqje. Zgjedhje me standard më të ulët se sa miqtë tanë kërkojnë dhe kanë për qytetarët e tyre. Kjo nuk është betejë e radhës. Kjo nuk është betejë do si do. Kjo është beteja e betejave për Republikën e Re, për Shqiprinë Europiane, për Shqiprinë Euroatlantike, ndaj nuk ka e nuk mund ketë tërheqje. Do të ketë vetëm luftë vendosur derin fitore, derin Republikën e Re, derin zgjedhjet e lira të ndeshme, pa e dira më kryeministër, ty është vendimi i popullit tim dhe unë do t'i bindem deri në fitore!